Luftëtari liris, publicisti dhe analisti mirënjohur Faton Mehmetaj i përket brezit të ri të intelektualeve të vendit ton, të cilët me pushkë pen u angazhuan për shlirimin e vendit nga robria shekullore serbe. Në krimtarinë e tij të pasur lumtuese shkencore shquhet veçmas për trajtimin e temave të veçanta, sidomos në zbulimin dhe demaskimin e shërbimeve të huaja, veçmas atyre serbe në Kosovë. Gjatë këtij viti, Faton Mehmetaj ka nxjerrë në dritë librin voluminos Prijes fetar dhe shpirtëror shqiptar, bashkëtesa ndërfetare dhe kontinuiteti tyre kombëtar, që është një vepër enciklopedike me të dhëna biografike për qindra personalitete, në mesin e tyre edhe shumë të panjohur për opinionin deri tani. Zotri Faton, kur keni filluar të merreni me shkrime, qofshin ato publicistike apo letrare? Me shkrime kam filluar të merrem qysh në bankat e shkollës fillore, konkretisht nga klasa e 6 fillore dhe në tutje. Me shkrime kam vazhdu pastaj edhe gjatë gjimnazit, kam bëtu poezi ma shumë, skica, ese e kështu më radhë dhe pastaj kam vazhdu me bashkëpunu me pëthuj se gjitha gazetat e kohës, në një pjesë për e tyre kam qenë edhe në redaksin e këtyre gazetave. Deri tani keni nxjerrë në dritë disa vepra të cilat shquhen për trajtimin e temave të veçanta. Cilat janë ato dhe si janë pritur nga opinioni lexues? Pas një pjesë bukur të madhe të artikujve që i kanë botuar në për revista ndryshme dhe afërsisht mbi 100 fitone, i kam edhe pas në tituj, mbi pas në tituj të libra, vlen të theksohet monografia Deçanit që jam bashkautor me Fitnet Ramosen, e cila është mirëpritur dhe është qituar në mbi 400 fusnota që unë e kom në rrim me i konsultu. Pastaj janë dy vepra albume në prestigjet e historisë dhe Natu i ndezur nga mbreti Pirro Dejta Demjashori, që në fotoalbume me fotografi trollat marrë nga arhivat të ndryshme të Shqipërisë, të Kosovë, po edhe disa arhiva jashtë vendit që i kom siguru për mes miqve dhe shokëve të mi, që përfshin një periudhë kohore afër 1000 vjeçare, fotografit do janë me komentime. Pas veprës dorës dhjetë, kam edhe disa të tjera, por du të përmendet edhe vepra e fundit me prejtë svetarë. Në shkrimet tuaja, si dhe në disa vepra të botuara deri tani, si që cekët, keni trajtuar dhe keni lumtuar veprimtarinë e shërbimeve sekrete, duke filluar nga Ozna, Udbëja dhe shërbimet e tjera, sidomos këto kotë pas luftës Kosovë. Çka ju ka shtyrë më tepër ta ndriçoni këtë segment të nëntokës, nëse mund ta emërtojmë kështu, qoftë edhe figurativisht? Po, më thënë drejtën, kom bo një hullumtim, mjaftë gjatë, ofër 10 vjeqarë, ku këtë pjesë, tyre hullumtimet mja, i kom përmbledhë në tri vepra tjera, ku përmendet dhe veprimtaria edhe puna shumë vjeqare që kanë bërë shërbimet sekrete serbe ndaj Kosovës, sidomos Ozna, Udba dhe deg tjera të shërbime deri tek këto të fundit të Bijas dhe Kosit. Është një periudhë gjatë ku shërbimet sekrete serbe kanë nështa specifikisht prej lidhës prezenit e kënej, ku përmes elaboratëve të tyre edhe përpunimit të njerëzve të caktuar, po marrë parasysh pozitat që i kanë pasë ata në Shoqëni, kanë bërë që këto shërbime përmes aparatura edhe njerëzve që i kanë rekrutu, ta mbajnë Kosovën pëthujse për 100 vjet ashtu trëbnuar ose si pjesë tyre që e kanë konsideruar gjatë këtyre periudhave. Derisa jemi të krimtaria juaj, nuk anashkalojmë dot veprën enciklopedike, prijes fetar dhe shpirtëror shqiptar, bashkëtesa ndërfetare dhe kontinuiteti
këtyre kombëtar, çka ju ka shtyrë më shumë të merrni me këtë temë, kultura e tolerancës fetare ndër shqiptar, ndriçimi i jetës dhe i veprës të shumë personaliteteve të panjohura sa duhet apo të dyja bashkë? Më të thënë drejtën, konceptet fetare pej lashtësisë e tjera në ditët tona janë tema mjaft të nxehta, janë mjaft ashtu nëse mund të themi provokuese, sikurse janë edhe temat rreth përplasjeve të kulturave, të identitetit, pastaj të miteve. Këto të gjitha bashkë, e përmbajnë një kontinuitet të fuqishëm që kanë nxitur për të hyrë punës 4 vjeçare për ta finalizuar këtë vepër. Në fakt, në këtë vepër janë rrënjët tona të lashtësisë, janë rrënjët e historisë tonë. Pos kësaj, vepra ka për qëllim në kohëve të fundit të kundërvehet disa të rive, nëse mund të themi ashtu, të ekstremizmit musliman që është bërë si teme përfolur edhe në qarqet ndërkombëtare dhe vendore. Në këtë rast, libri ju kundërvehet me anë faktografike për bashkëtesën edhe për tolerancën që kanë pasë popullin ndër shekuj. Më thonë, është një popull unikat, nështë mund të themin botë, që saj përket tolerancës edhe bashkëtesën ndër fetarë. Këtu i shofim, dhe më thonë, për harkun kohor 2000 vjeqarë, pristan të ndryshëm që kanë veprua në kohë dhe në hapsirë, por edhe që në momentet caktume edhe pse kanë pas pozita tyre mlaja në perandërit të ndryshme, ata për çështje kombëtare i kanë lënë ato pozita edhe ju kanë kthy punës për ta ndryshuar edhe për ta qurë përpara çështjen e vendit tyre. Për të realizuar enciklopedinë thatë se keni punuar 4 vjet, shumica të dhënave me siguri janë siguruar nga tereni. Si jeni pritur aty ku keni kërkuar? Ka qenë një punë e mundëshme, për 4 vite vesh, këm punjun pa ndërprerë, i këm shfrytëzu edhe arhivet e ndryshme private të teqe, gjamia, kisha, pastaj arhivin shtetëror, kam hullumtuar shtypin e kohës, pastaj librat, enciklopedit e ndryshme, edhe në mënyrë kolektive e kemi bërë për zjedhen. Unë në këtë rast jam vetëm autor po që e këmë bo përmbledhen e këti libre. Duke qenë se gjatë analizave merrni në shqyrtim edhe çështje të ndryshme shoqërore e politike të aktualitetit, çka mund të na thoni për dy probleme që janë të pranishme dhe aktuale në vend? Fushatat apo presionit që po bëhet nga çarqe vendore ndërkombëtare për krijimin me çdo kusht të gjykatës speciale kundër ushtrisë së shtrimtare të Kosovës dhe çështjen e Kumanovës, apo të shqiptarëve në Maqedoni, të cilët i keni trajtuar gjërësisht në studimin tuaj të fundit të botuar në disa media dhe portale? Çështja e gjykatës së Hagës, por pas përfundimit, çështja e gjykatës speciale, pas përfundimit të gjykatës së Hagës dhe disa gjyqje të mbrëmshme që janë organizu kundër UÇK-s, janë të nuk janë për mendimin tim, nuk janë të mira, sepse gjykata speciale postia është prek edhe në identitetin edhe në konceptet territoriale të Kosovës. Pastaj është një, e kësha thënë shtu, një dhënimi drejtësisë
në mendrejtësisë, për arsye se ta qlirimtartë, pjestarë të UÇK-s, në të gjitha gjykatat gjermësët jenë dalë fitimtarë. Dhe me thonë, shumica e njerëzve ose dëshmitarëve që kanë qenë kundër tyre, jenë kundë përpunuar në Serbi, në Beograd, jenë kundë via të shërbime më shumë, ose me qujtë me gjuhën popullore dëshmitarë të nëjshëm. Dhe prap gjykata speciale, me sa është parë dhe sa është publiku me disa shkrimë analiza që janë bërë nga njerëz të ndryshëm, prapse prap është duke u ndërtuar mbi ato baza, mbi bazat shpifje, vetëm për ta denigru ushtrinë qlirimtare. Shumë kush po fol, madje zyrtar dhe të lartë, që nuk denigruhet ose nuk është kurgjo gjykata speciale kundër UÇK-s. Pikrisht gjykata speciale ka bëhet kundër pjestarëve të UÇK-s. Pa fakte, madje pa asnjë fakt, sepse të gjitha faktet dhe donat kanë qenë të shtershme me organizimin dy herë ose tri herë të Hagës edhe gjykata tjera prej Ulmikut edhe nga Uleksi. Shumica e njerëzve e prorëve të lartë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, pa përmend emra, janë duke e vujë dënimet ose janë dënuar pa as më të voglin fakt ose dëshmi. Cili është faktori kryesor i përpjekjeve për destabilitet të vazhdueshëm, qysh prej mbarimit të luftës dhe kush qëndron prapa këtij presioni? Shërbimet sekrete serbe edhe që nga viti 2000 e kanë fillu pas tërheqjes e ushtrisë dhe policisë serbe, e kanë fillu një luftë të re në Kosovë për kthimin e më shumë të ndikimit të Serbisë në Kosovë, përmes shërbime edhe përmes një strukturët, nomenklaturat që i kanë të më hershme e që kanë pozita edhe në pushtetin aktual që nga viti 2000 e këndej edhe në qeveri në AKI, në Ministrisë Mëndshme, në të gjitha institucionet. Pastaj përmes presionet që i kanë bo edhe në Mitrovicë, po edhe në vendet tjera, nuk ka pytje vetëm Mitrovica që janë pjesë të shërbime ose grupët të shërbime sekrete serbe, ato janë në gjitha pjesë ku janë enklavat serbe. Dhe me thonë, edhe që nga viti 2000 këndej, deshtem ose s'deshtem të pranojmë, Serbia ka vazhdu me një pushtet paralel në Kosovë. A mund të krijohet stabiliteti qëndrueshëm në Ballkan pas zgjidhjes së çështjes kombëtare shqiptare? Gjermësat është vërtetur dhe është një diçka e dukshme që nuk do të ketë stabilitet në Ballkan, po as në Evropë, po u rregullua definitivisht çështja e shqiptarëve, sepse është një çështje mjaft e ndërlikuar që vetë qarqet e Evropës e kanë pru, e kanë sjellë, dhe më thonë, situatën në këtë pozicion. Pastaj, Evropa vetë prapë duhet me nërëqë këto qështje që është në hakë Kosovës edhe në hakë tërë shqiptarë në përgjësi, që jënë da në ledhje caktume, në ledhje ndryshme, ku o da ose o prej fati i popullit shqiptarë. Kove të fundit po spekulohet me terminologjinë e Shqipërisë madhe që çuditërisht është hal në sy edhe e politikanëve tanë, të cilët nuk po japin dot një përgjigje shkencore historike kësaj teme, por po mjafton me konstatimin se është emërtimi i kohës së luftës së dytë botërore. Cila është dhe cila duhet të jetë Shqipëria, qoftë ajo që quhet e madhe, reale, etnike, natyrale, e emërtime të ngjashme? Në vitin 2008 edhe në vitin 2012 e kom pas një ekspozit me harta. Hartat jenë konë prej ku trojët shqiptare kanë figuru për 2000 vjetë pe i hartës të arbonit e kënaj. Në qëse dikur shtatë Shqipnije madhe, vogël, naturale, ashtu,
shtria e lirisë ka qenë në shtadet Slovenia ose Bosnia më gjanë. A lëdohet në Shqipni të madhe në qëtanë, nështë po Shqipnia e ndame ose naturale që edhe sot aktualisht kanë metë ata kufirë nështë formal, sepse zhvillimet globale edhe zhvillimet e përgjithshme që në kanë dollin e kanë hup efektin e kufive edhe të ndarjev. Ajo Shqipnia si që ka qenë, veç është ka ribehet. Termin Shqipëri e madhe është një diçka që në shtatë gjatë luftës dytë botënore ose pak për para është shpik nga akademik serb, për shkak se ata kanë pas pretendimet sërbisë madhe së njëshën edhe e kanë tërhek një paralelet Shqipënisë madhe për me pas më shumë hapsirë ata me vepru për veti për realizimin e Serbisë madhe. Pra Shqipëria, madje në mënyrë evolutive, po shkon drejt shtrirjes natyrale duke shfrytzuar proceset e lëvizjes lirë, ekonominë e tregut, pastaj biznesin, në kohën kur shqinjet tanë po rrezikohen nga murtaja e bardhë. Cili është mendimi juaj për këtë proces? Këto janë zhvillimet e viteve të fundit, quhen drejt riberjes, sepse them edhe para, më herët, kufit janë cungu të Shqipërisë në disa konferenca që kanë qenë kohë dhe hapsirë të caktume. Pastaj e njëjta Evropë besoj që duhet me i redigju edhe me e këthyje në vend pa drejtsin që ju ka bu shqiptarve. Kjo që pëndodh nuk është në i qudi, po është një drejtsi që është ka vendoset, dhe me thonë, mes shqiptarve. Pa mërë për asysh që shqiptarët në Macedoni, në Kosovë, Malzin, Preshejën, Qemëria, po ku do që janë, si do të bojnë regullimin me prefektura, apo si do tjetë regullimi arshëm, jenë qështje që lojnë për të diskutuar, mirë po procesi i riberës Shqipërisë është i pashmangshëm. Sa i përket dhe të thëtë të kë pytja mërtaja bardhë është ne si popull kemi pasë gjatë gjithë kohës presione sa i përket shpërngulje nështa para livrës për zërinit edhe gjerë në ditët e sot me egzodi fundit që ndodhe, i shkaktuar nën presionet edhe nën përkujdesin e shërbimeve sekrete serbe, që i kanë përpunu e laboratet edhe metodat e shpërngulljes e shqiptarve nga vendi e tyre, nga tërët e tyre. Mirë po, shqiptarët, deshtem ose jo, jënë të vedishem edhe kanë përnu edhe jënë konë gjithmonë në kontinuitet sa i përket anës demografike. Nuk e kanë shu asë njëherë sepse e kanë qenë të vedishem përshka jënë shpërngullë edhe, dhe me thonë, edhe sa i përket lindjeve edhe sa i përket konceptet tjera kanë qenë të unifikum kur ka qenë puna e qeshtjes atëdhët edhe e vendit përgjithsi. Nëse s'keni përqëtuar diçka për fond, ndo një porosi për këtë aktualitet? Unë mendoj që është ardhë koha edhe koha ka tërket në së cilën dherë që shqiptarët mu unifiku, mu unisu, s'pakti shpirtnisht, edhe kultura duhet tjetë e unisuar për më shkurtu rrugët e integrimit ose të riberës e Shqipërisë.
Zotri Faton, ju falenderojmë për intervistën dhe në Radios Kosova e Lirë me të cilën keni bashkëpunuar gjatë dhe pas luftës. Faleminderit për juve.